Ish kryespioni serb Aleksandar Vulin ka reaguar ashpër dhe me ofendime pasi kryeministri Malazez Milojko Spajić konfirmoi mbështetjen për rezolutën për gjenocidin në Srebrenicë në Kombet e Bashkuara. Sipas asaj që raportojnë mediat serbe, zëvendës kryeministri i ardhshëm ka kërcënuar qeverinë në Podgoricë, por jo në mënyrë të drejtpërdrejtë. E ardhmja ish serb vesh Shqipëria e Madhe ose ta thuash në gjuhën e rrjedhshme malazeze, burrat e mdhenj u bën frikacak dhe tradhtar, tha Vulin. Ai më theshtoi se nëse Spajić mbështet vërtet rezolutën për Srebrenicën, ai duhet mbështesë edhe deklaratën e lidhjes Prizrenit. Sipas Vulin, lufta diplomatike aktuale është për të përcaktuar nëse serbët janë komb gjenocidal ose jo. Vulin, i shpallur nën grata nga SBA-t, është rikthimi i Aleksandar Vulin, i cili do të mbajë postin e zëvendës kryeministrit. Ish kryespioni serb u largua nga të gjitha funksionet vitin e kaluar pasi thesari amerikan e përfshiu atë në listën e zezë duke sankcionuar për shkak të politikave destabilizuese në Ballkan, por edhe bizneseve të paligjshme me kriminal. Pavarësisht se është i padëshiruar nga SBA-t, Vulin është tepër i dëshiruar nga Rusia. Me presidentin Vladimir Putin që e dekoroi atë me urdhrin e miqësisë këtë janar. Nuk dihet nëse rikthimi i tij në qeverinë serbe ka lidhje me ndonjë ndikim nga Moska drejt Beogradit zyrtar. Por ministër të jashtëm Vučević zgjodhi këtë personazh. Bëhet fjalë për Marko Gjurić, që mban postin e ambasadorit të Serbisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai është një personazh mjaft i njohur në Kosovë, pasi tentoi të sfidonte autoritetet duke hyrë ilegalisht kur mbante postin e drejtorit të ashtu quajtur zyrë për Kosovën në qeverinë serbe. Ivica Dačić është përblyer me postin e ministrit brendshëm, pavarësisht se në zgjedhjet e fundit mori një rezultat të përdobët. Për ta pasuar në drejtim të ministrisë mbrojtjes, Vučević ka zgjedhur Bratislav Gašić, ku i fundit ka udhëhequr agjencinë e inteligjencës dhe të sigurisë për 5 vite.